Monarchia francese di Admetiatis. Sistemi feudali, i cafiolessa che tiene France in setare, non passo per Happen Europe, quando in Russia e Dosman. Giusto che la vassal. C'è si va al clozzisch di custiete, c'è il prudet e non sto a partire. Duke Park, the heart of France, si setare, ci fa conclusione in zinu. Esce stato di Bascur, a cui Zottur. Scoi, che Francia assume e Zottur, il principato. Ma chi è il principato, vendosa in tazza, per calime, soprattutto nel nai principato, te tietra. Mele, the malir, vini malrat macchina, se sa, televisi in branda per branda, Francis. Che ho patito è scimpenghias, non giurni economici di niente. A poco un bastino con il tic-tic. Sperberia per un dris franche, trattati verduni, tecchien e disidratrosci. Ad her, per un dris centromache, e si l'andache, bretrini e franche, franche per un dimor, bretria germane e franche l'indor, bretria non lombarde, di lui tali si sa. In France, sprofino puste di mbretro, pra mbreti nuca, puste, che mi ste decentralizzò, io decentralizzò a Medorten Balti, creò in principato territoriale, mbreti che venissi ratecchiare Parisi, a ci spuste di pure, e di luft mi dis carolingue e de capitingue. Vino puste, capitingo, me ugo capeto. Che mi sento di mischia in Francia che impatto dinastie merovinghe, usano sua neo carolinghe, mi peppini per tre di scurto, che si chiamava i cavi di Maastricht, io per andolino centromate, bien carolinghe, ed vin capetinghe, non tien e tezzi e stata. Molto flasin, che mi sto chiedo stetto. Ogo capeto, non tien e tezzi e stata. Filon dinastia Capetinghe. Né dinastia Capetinghe, Filon ed feudalismo in France. Aspetta, pas caritmat. Piramida feudale esce criuo nga ne crue te piramide se sbredi. Atate civites jan nanti, prenshtas meunit, jan fisniker, edhe kishtare, pra feudalet, edhe kishtare. Edhe atakan non komand, pra drejtojnë kalorësi, të cilët janë feudalë të vegjë. Dhe kalorësi janë që drejtojnë fshatarë. Dhe është krijuar sistemi vasalitet, ku fisnikët dhe kishtarët janë vasal të mbretit. Kalorësi janë vasal të fisnikëve dhe kishtarëve, por edhe të mbretit. Fshatarët janë vasal të kalorësve, por edhe të fisnikëve, kishtarëve dhe të mbretit. Pra u kryua sistemi i vasalitet, vasali, vasalitin, është vasalin. Feudi është tokë e trashgueshme me të tërëta të plota. Feudali, administruesi feudi, feudin e kishe marrë në një senjo një zotëri, të cilit du të qëndronte besnik. Feudi kishe tri elementë, një teritori dhe në përshurëzim, du t'ishe vasal prej varur ndaj një zotërie me titull më të lartë dhe feudali sovran brenda kësaj hapësire. Feudalizmi është sistem ekonomik, politik dhe shoqëror, në cilin toka që punoi prej bujkrorëve shfrytëzoi prej feudalëve në shërbim të shërbimit ushtarak dhe shërbimin të tjera. Pra, tek feudali është sovran brenda kësaj hapësire, por ka si kusht që duhet tjetë vasal i një zotërie si për ti. Feudali mund bëjë qëfar të dojnë në tokën e ti. Përhapja e feudalizmi. Feudalizmi lindi midis lumenjve Luar dhe Ren, dhe përhap me antë Normanve në Angli, o përhap me lindi dhe Gjermanis, Italinë veriore dhe jugore, në Francën jugore, në Spanjë e tjera. Feudalizmi më pasur përhap edhe në
esperando luce, esperando le prossime ore, e mi chiesto di votos. Per portare a questo centro capitale. Per gli esatti centralizzini, per questo ishi. A Suessi e William Busto e Secchishin, a Normandia, da Sondoni, Anglia. Ma tal, Cocconi, teme di questo. Rivalitete, mi disse Feudale, Razzottini, il mal Feudale. Poi, Bernardino, si scappa di me, che mi. Forzinto, questo è un breve in Shekun e Nant in Novia. Novanta feudale, un breve in Dossi, amministratore del Tino Bahreina. Però non c'è un breve feudale. Ci vi amministratore, dotti simili logarite sata, breve, se sa taxa, due per volo, ta feudale, un territorio e feudi tutto. Però, feudale, i vecchi smon pagoni, non mi ricordo correttamente, taxa vettura. Sto cioè, tashm, dopso e pustetti feudale, e da fuggizzone, pustetti in breve. Mestiti, motigie popolari di testare. Parmere 3. Controlli carabinieri nga valiva, tazione tiana amministratore di breve. Quindi, si passò in scena economica, criò Parlamenti parisi che hanno giocato si chiamano Ronda Sovrana. Professita per Gesù. Gli hanno professita a rendere la società ora. Chi è venuto? Membreti e nepombreti. Ma Franz, con il termine professita per Gesù, lascia i parlamenti che non hanno mai. Filippi Dutta scendono in Francia, nasce di nuovo il feudale, ma venne in modo in cui si in Europa. B è per te Breti Franco, c'è cioè un Breti Franco che si chiama tipo il Peppino 13, però un Breti Fissere, francese, B è Stati Feudali, e hai il titolo per Filippo II, Breti Francis, però è Stati Francesi, da lì Stati Contar, però Bascone Francia, se fuggizzone Breti. Secoli i tre modelli. Ustima territoriale, come vedete, di Filippi Francis, venga harta, siccome, che, beh, pra, sgerò il pustetti in Maltit, non tanto, Crahino. Dinastia Valua, Piesa di Sapi, dinastia Scapetini. Ma Filippi Mercato, di Bucco, che mi dualismo, pra, mi probale, mi proclassia, mi dis, Maltit, ed è professione per Gesù, Francia, professione per Gesù, professione del Parlamento, in Francia. Criohet borghesia, fuggizione borghesia, pie fisteria, pra hidden hapate par del capitalismo, me borghesia. Pra filoin, da una d'alta scelchia in putete, eh? De jo, shatra me fisteria. Filon de giloit lufta in cien viaciare, me, Britannia madre. Cu, da loit heroina giandar, de cila iep, morali, ingore morali, francese, narcotici inglese, ishin duke postuar pjesën madhe të Francës. Dhe fitoria kthehet në vend që anglezët të sundonin Francën, pra normanët anglezë të sundonin Francën, anglezët përzihen përfundimisht nga kontinenti. Kemi të pare absolutiste gjatë kalit të shtatë, pra në vend të një Francë të caktuar në Principata, tashmë në përshikojmë përqendrim pushtetit në duar të mbretit dhe kalim drejt absolutizmi pra të gjithë pushtetit në duar ti. Por, asnjë taks nuk mund vendosej pa pëlqimin e borgjezis, pra përfaqësisë së përgjithshme, pra parlament. Karli i katërt, francez, nuk ishte trashëgimtar, pra ndaj në filloi lufta në qindë vjeçare, u dalua tham zhandarët e cila kapetrov drejt fundit luftës nga anglezët dhe dijen dorën e dronë. Pa përsëri, hovin që i kisha dhe ajo fitore francese, quen që Franca fiton të luftë. Vendosen pushtet e kalit shtatë, i cili ishe absolutist. Anglia, kthehet një monarki parlamentar, nësa Franca, një monarki absolutet.